E gjithë pasuria Gjergj Bojaxhi ish kandidat për bashkinë e Tiranës, ish drejtori kesh dhe ish zëvendës ministri ekonomisë, është në sitën e prokurorisë pas kallëzimit të bërë nga Drejtoria e Përgjithshme për Krimin e Organizuar dhe Krimet të Rënda dhe Drejtoria për Krimin Ekonomik e Financiar në Policinë e Shtetit. Prokuroria e Tiranës ka regjistruar procedim penal në lidhje me aktivitetin e kompanisë Everest Oil me administrator Gjergj Bojaxhi nën akuzën për mashtrim me kredi, pastrim të produkteve të veprës penale apo veprimtarisë kriminale, si dhe fshehje të ardhurash. Në dosjen që Drejtoria e Krimit Ekonomik dhe Financiar në Policinë e Shtetit i ka dërguar prokurorisë më datën 4 mars, renditen të gjitha veprimet e dyshimta që sipas policisë Bojaxhi ka kryer me kompaninë e tij nga viti 2012 deri në vitin 2016 duke qarkulluar shumë amarrament separash. Në hetim janë transaksione prej 10 milion dollarësh të derdhura nga Bojaxhi në llogaritë të kompanisë Everest Oil, pasuria e tij dhe ajo e familjarëve të afërm. Gjithçka vërtitet rreth kësaj kompanie e cila rezulton se është themeluar nga shoqëria Superba SRL me seli në Napoli në vitin 2012 me aksioner Jola Bojaxhi, bashkëshorte Gjergj Bojaxhi dhe shtetasit Andrea Valeriu, Olton Spiro dhe Altin Fani. Bojaxhi rezulton edhe si aksioner kryesor bashkë me vjerën Lumturi Hasamataj, edhe Superba SRL është krijuar në korrik të vitit 2012. Menjëherë sapo ishte krijuar në korrik nëntor 2012, Everest Oil ka qarkulluar mbi 29 milion dollar pa llogaritur shumat në euro dhe lek. Ndërsa vetëm në periudhën 2012-2015 janë depozituar kesh nga Bojaxhi mbi 26 milion dollar, kryesisht tërheqje nga llogarinë në banka të tjera. Veç kësaj shume, 100 milion dollar për llogaritë parat hyrëse nga llogaritë të tjera të kompanisë në sistemin Atel, i cili funksionon jashtë syrit të shtetit dhe brenda besimit reciprok të një grupi njerëzish që realizojnë fitimet dhe qëllimet e tyre në formën e një rrjeti merimange, duke njohur mjaft mirë vakumet ligjore të tregut bankar financiar. Në tetor të vitit 2013, ajo ka tentuar të bëjë një transaksion me një kompani rezidente në Gjeorgji, Lockhart Trading Group, për blerje nafte dhe gazi. Kjo kompani është themeluar nga Igor Kalin, një shtetas rus i dënuar me 7 vjet e 10 muaj burg për mashtrim dhe ushtrim prostitucioni i ekspozuar politikisht në Ukrainë. Për shkak se transaksioni u konsiderua i dyshimt, ai nuk u krye. Policia thot se Everest Oil në vitet 2013 dhe 2014 ka rezultuar me fitim mbi 200 milion lek dhe 18 miliard lek gjiro, ndërkohë që ka patur respektivisht 11 dhe 6 punonjës. Janë shpërndar dividend në shumën e 223 milion lekve. Në vitin 2014 nga një kontroll tatimor, ajo u gjobit me 13 milion lek. Të gjitha këto shuma parash kanë ngritur dyshime në institucionet ligjzbatuese. Pavarësisht se Bojaxhi ka qarkulluar miliona dollar nga deklarimi i pasurisë së tij dhe familjarëve të afërm, ka rezultuar se kursimet e familjes së tij nuk kalojnë 50.000 euro në vit. I dyshimt është edhe fakti i futjes në tregun shqiptar të Everest Oil menjëherë pas krimit të saj. Kjo kompani ka lidhje me petroliferën shqiptare, e cila zotërohet thuajse tërësisht nga grupi që kontrollon Everest Oil. Dyshimet shtohen sipas policisë pas konstatimit se edhe pse kompania ka patur vetëm 6 punonjës në vitin 2014, ajo ka bërë një xhiro prej 18 miliard lekësh. Një tjetër dyshim ngrihet nga fakti se edhe pse Everest Oil rezulton të jetë një super kompani me fitime mbi 280 milion lek, vjera e Bojaxhi Lumturi Hasamataj i ka shitur aksionet për vetëm 26.000 euro, ndërkohë që vetëm nga shpërndarja e fitimit të kompanisë për vitin 2014, ajo ka përfituar mbi 60 milion lek ose 430.000 euro. Pjesë e hetimit janë edhe investimet në pasuri të paluajtshme të Gjergj Bojaxhi dhe marrja e kredive, duke lënë në kolateral një pronë të blerë me një çmim të deklaruar shumë të ulët dhe jo real. Everest Oil rezulton me një total kreditimi për 170 milion dollarësh, ndërsa dividendi për ortakët për llogaritet në 223 milion lek.